ei ever up umlöscht mit sie. Che chinda wird nabantrati. Chinda wird ne padre si. Und spien dein Schoge, sir die gersi. Malte sie e macedoni. Ne gjasht pies në ndaveti. Shumë të kurë këtë shqiptari. Lufta ram, mindën shenmi. Trojet tona ja unë juftë ti. Në përbutë në hjelë ti. Meni banë si me jahudi. Pa tardh as pak turpni. Rënafsh është të jatë që lejmëtare. Sajtra ti e shtëp javane. Nësëtën këmë e u vetove. Te infitore luftën sënëshore. Pa mërësin, Kosovës jasole. Ushtë të trauna ti qëndrove. Për Kosovë, shumë o botë vore. Nga shqip fulsa të tratove. Nga prendimi kisho ndimove. I os ndimu që dështën ty, por s'paten qare. Se për Evropë, s'kishte mazi. Ishtë lufta gjithë me i përshim. Nga ditë kështë i garësi. Kur i ndreshen disi punë me ty, me i heshpinën ta kanë këthy, do ishin të lojnë prapë në nësërvi. O që kësë pranove ti, jesë vdekje i jaliri. Shumë i njatës më hurën e ty, në gjithve në burzë të ju shtinjë, veç për dhunë, që Kosovës ju i silë të ri. A, shep falsë, ore flishtni, që shpunukës ju më sërbi, o që ke për me të shdukë ty. Ja u qëshi që të një këtë shpia, të u të mëru me detër e vëthmija. Të i prej vra e masakru, përse gjalli flakën të i avënu. Ah, kur mos pasi të ratar me uvëcu, mos uvëcuvshi me djema sika, mi u bjen përgjësia. Që ke ty gjithëmon lavdi, miliona vjetë në vijë, për gjithëmon të në histori, për të mësovët në shkolla për ty, i këthyt komit kënëri, i Kosovës i silt liri. Love you.